E nisim me shenjën e parë, regjia. E nisim për t'i marrë me radhë një nga një, Jorgo, fillojmë me Dashin. Shenjës e Dashit dhe duket se një periudhë që ka qenë në fund, nëse do t'a marim prej shumë kohësh, për juve të shenjës e Dashit, keni pasur shumë ndryshime në lidhje me punën tuaj aktuale, por pikërisht ky muaj është muaj i vendimeve të mëdha dhe keni mundësinë për të zgjidhur çështje të rëndësishme në lidhje me një udhëtim që është kthyer, nuk është realizuar, për çështje dokumentacioni, por është momenti tani që çdo gjë do të ndikohet dhe do të fokusoni më tepër tek çështjet që kanë bënë me dokumentacionet ose me ligjin. Me ligjin me dokumentacion se ka të bëjë shumë tani në lidhje me çështje pasurit paluqme, në lidhje me disa ndryshime që ndodha, kur do ndikojnë këto? Në 15-ën e parë të muajit mars. Duhet të pasur shumë kujdes sepse gjërat nuk janë ashtu siç duket. Dashi duhet të bëj kujdes për çështjet ligjore nga data 1 deri në datën 15 mars. 15. Dhe në anën shpirtërore, një ndarje që kanë pasur duket se rregullohet, por ka disa gjëra që nuk shkojnë aty ku duhet. Megjithatë, momentet janë pozitive për të zgjidhur problemi. Sidomos dash shigjetar apo dash luan, momentet janë pozitive, por duhet parë se ç'do të bëjnë, sepse koha nuk pret. Një dokumentacion, ç'është dokumentacion? Se thua fiks dash luan, dash shigjetar. Sepse është kombinimi planetar. Okay, në rregull. Gjithmonë un them dhe e them me të madhe, po të vini re, më thon un nuk rendis shenja, për një vetëm në arsye, sepse neve na komandojnë planetet. Jan planetet ata që udhëzojnë dhe ndikojnë, nuk është shenja. Mund të jetë, për shembull, ndikimi që për shembull kemi në ujorin dhe shenjën e dashit që ndikohen dhe vijnë tek peshqit ose tek bricapët ose tek, nuk ka lidhje muaji. Ka lidhje ndikimi i çështjeve që lidhet me planetet. Këndët që bëjnë dash me këto shenja është momenti i rregullt.